Mirë COVID-19 duket se shqetësimin tashmë ka lënë një tjetër sëmundje apo virusi, çka mund të quajmë, e cila është quajtur linja e majmunëve. Unë do të kem të ftuar mjekun epidemiolog Lija Alimehmeti në studio. Zotë Alimehmeti, kënaqësi që ju kam në radhë. Mirëmbrëma, faleminderit juve. Pa shkuar tek lija e majmunëve, unë doja të flisim pak për COVID-19. Duket sigurisht zhdukur tashmë pothuajse i gjithë. Nuk është duke, pa tjetër, nuk është duke, se ka akoma raste, i ka akoma një numër të vogël njerëzish në spital, kështu që nuk është zhdukur, por tashmë u bën 3 muaj të plot që jemi në këtë nivel kaq të ulët. Pra marsi, prilli, maji e bën këtë dhe ne këtë mund ta parashikonim përmes se çfarë ndodhin shtetet e tjera kur hyri Omikroni, që bëri numrin e madh të smurve e më pas shumë shpejt radhë dhe pastaj betëm poshtë. Duke qënë se ne ishim 3-4 javë gjithmonë në basë këtyre vëndeve në ecuri epidemiologike, kemi mundësin të shofim kur ypën, presim këne dhe presim kur zbret. Në këtë moment s'ka sinjale rritje askund në hemisferën veriore. Ta që hemisferën veriore dhe Kina, po ajo hanë bukë veç, sepse ka strategjin komplet në ndryshe. Por në gjithë pjesën tjetër, janë gjithë njësoj, janë gjithë qetë, në mënyrë të qëndrushme, pando një alarm. Pra flasim këtu për gjithë hemisferën veriore, pse? Sepse kene po hyn vera, pra është pranë verë, duke hyrë vera. Nuk mund të them njësoj për hemisferën jugore, ku po hyn dimri. Ndërkohë doktor, si paraqitet situata? Nuk kemi të bëjmë me fatalitete. COVID-i tashmë është kthyer në një grip normal. Do shkoj atje, ndoshta nuk është ende atje, por do shkoj patjetër atje. Për sa kohë nuk e dim, pra rruga COVID-it ajo do jetë, duhet kthehet në një sëmundje fëmijërie, që fëmijët do ta kalojnë që të vegjël, do mbajnë atë imunitetin natyror të vetin që do kujtohet herën pas here tek të rriturit. Por nuk det ai problemi i madh që ne kishim me të vjetrit, pra që për herë të parë e takon këtë virus në momentin kur ke moshë të madhe. Çdo lloj virusi në moshë të madhe bën problem më të madh sapo ta kapnin fëmijët. Kështu është ngjashmërisht me shumë sëmundje të tjera. Megjithatë, kjo kur do ndodh kjo? Duhet presim, nuk mund ta themi dot sa shpejt do të ndodh, por qartësisht Omikroni e shpejtoi këtë lloj ecurie. Pra e prisnim që diçka do e afronte, nuk i dinim emrin Omikron, nuk e dinim që do vinte. Kur erdhi u pa qartë dhe tham, edhe këtu e kemi thënë që kjo duket si xhiroja e fundit që shpejtohet ritmi para fund maratonës. Pra është një maraton e gjatë, po këto dy xhirot e fundit janë më të shpejta. Megjithatë, doktor, si epidemiolog që jeni, friksoni në fakt një rikthimi të vjeshtës? Vjeshta ka... Shpesojmë që jo, sigurisht, por... Ka meraqet e veta. Nga krau tjetër, merak tjetër është, a më do dalin do një variant tjetër. Shumë pak gjasa ka që të ndodhi kjo, sepse që të ndodhi do duhet që të ka përcej Omikronin, pra të përcej bëa dyshin. Shumë e vështirë që të arrijet. Nga krau tjetër, duhet pasë sa ky imunitet mban, për shembull pam që bëa dyshi, nuk arrinte dot sulmonte njerëzit që kishin marrë variantin e parë të Omikronit BA1-shin. Pra, këta ishin të mbrojtur nga BA2-shi. Këto situata shifen dinamik, megjithatë, për momentin nuk ka asnjë sinjal, as alerti, as alarmi, as kund në asnjë vend botës. BA2-shi vazhdon është dominant, imuniteti natyror mban, imuniteti vaksinor fatmirësisht mban. Nuk kemi gjë për të shqetësuar. Rekomandohet sërish vaksina, doktor? Ndoshta për personat vulnerabël. Ndoshta për personat vulnerabël, pse? Sepse kemi parë që ai efekti i madh i vaksinës është, e kemi parë 2-3 muaj, 4 muaj, varësi nga personi, varësi nga lloji i vaksinës. Dhe ti harxhosh këto 2-3 muaj, 4 muaj për muajt e verës, kur ne jemi të qetë, nuk do bënte sens nga njëri krah. Nga krau tjetër, qarkullimi i virusit nuk është komunitar. Pra po ta shihni, nuk ka një qarkullim të madh tani, siç kishte në janar apo në shkurt, është ndryshe situata komplet. Kështu që do thoja që avash në këtë drejtim do të filloja i mendimi, i diskutimit, a do i ngjaj strategjisë së gripit kjo punë. Pra që diku nga shtator, tetori, vedini, ka një vaksin për moshat e vjetra, për të smurët, e me radhë. Pra ndoshta mund të filloj të ngjaj asaj, po deri atëherë do kalojnë edhe 4-5 muaj tjerë, që do të thotë do kemi më shumë studime, do kuptojmë më shumë a sa mban imuniteti, sepse na intereson shtrimi spital dhe format e rënda, nuk në intereson neve a ke dy testima dhe qik dhimbje gryka, po jo. Kjo është e rëndësishme për të thënë. Doktor, në fakt, Italia ka miratuar dhe dozën e 4-të. Sa të nevojshme janë këto? Edhe Shqipëria, Komiteti Teknik Ekspertëve, për një
kategori moshe e sugjerohet të dozën e katërt. Kujdes. Nuk është miratim, është aprovim emergjence. Aprovim emergjence. Se ka diferencë madhe. Pyetja në këtë do ishte themeli pra është emergjenca. Dhe aprovimi vendoset mbi emergjencën. Ndërtesa ndërtohet aty. Pyetja është, a jemi më në emergjencë? A nuk ka ardhur tani koha që tulemi, të ngulemi aty, të bëjmë ato studime siç duhet me kohën e tyre që përkasin pa u ngutur, sepse kur ngutesh do një gjë dhe rrëshket, dhe të bëjmë siç duhet, e kemi kohën, kemi gjithë verën përpara. Mos ndalemi më ke studime, vazhdojnë studime 2 mujore. Pse 2 mujore? Ne e dimi, efekti më i madh gjatë atyre 2 muajve është. Por ajo shifër efektiviteti që japim ne aty, ne e dimi që do bjerë në muajt më pas. Pse s'kemi mundësi tani ta bëjmë 6 mujore? Këtë studim, apo jo. Prandaj duhet jemi të kujdesshëm, për momentin e CDC-ja jep rekomandimi për moshat mbi 80 vjeç, për vaksinën e katërt, ndërkohë për moshat 60-79, në mungesë evidenca është plota, sepse nuk ka evidenca të sigurta për këtë, ka vetëm një studim nga Izraeli, thot për ata që kanë sëmundje, po unë do shtoja edhe ata që se kanë kaluar, sepse po ta kesh kaluar, ne kemi shumë njerëz që kanë kaluar edhe dy herë, pra kanë pas një variant, kanë marrë dhe omikronin, sepse ka përcent omikronin, ja ka rikujtuar atë imunitetin. Nuk është njësoj sot çdo shtet me shtetin tjetër dhe nuk është njësoj çdo individ me individin tjetër. Ishim njësoj në mars 2020-s. Po sot jemi gjithë ndryshe, tani duhet fillojmë bëjmë ato që quhet mjeksi precizione, mjeksi të individualizuar. Pra ajo që neve pretendojmë, jo mjeksi masa ku të gjithë konsiderohen njësoj, nuk janë të gjithë njësoj. Doktor, sugjerohet vaksina edhe për ata që kanë kaluar Covidin? Varet nga kush po thoni që sugjerohet, qëndrime ka qëndrime të ndryshme këtu. Studimet klinike kanë treguar që imuniteti është i shkurtër, për Deltën nuk ka pas arsye për të vaksinuar njerëzit që kishin kaluar variante të tjera, kurse për sa i përket Omikronit, Omikroni ka treguar që ka përcent për infektimin, kjo është e rëndësishme për të infektuar, qoftë dhe njerëz që kishin kaluar, qoftë njerëz që ishin vaksinuar, por nga krau tjetër nuk jepni informat rënda, dhe në fund fare neve kjo na intereson. Dhe studimet duhet bazohen këtu tani, duhet bazohen këta që janë spital. Këta që janë spital, çfarë janë, çfarë karakteristika kanë, ku duhet bazohemi? Se mos harrojmë edhe një diçka, është edhe shpenzimi i madh financiar. Shkosh me parimin gjithve çdo herë etj. Janë paguhen nga lekët tona, paguhen. Prandaj, a është i nevojshëm ky shpenzim? Pra ky është ajo ekonomia familjare që bëhet. A ke nevojë gjithmonë për këtë gjë apo ka nevojë vetëm një nga pjesëtarët? Dhe patjetër aty do t'ja bëjmë. Pra ka ardhur momenti që neve na ka ikë emergjenca e madhe, na ka ikur ai nguti. Kemi kohë t'ulemi, t'i lexojmë evidencat vetë, shohim vetë. Në këtë moment ju thashë se do të thoya miraton për moshën mbi 80 vjeç. Doktor, duke sigur shqetësimin e Covidit, tashmë ja ka lënë vendin lisë së majmunëve. Qa është kjo, doktor? Është sëmundje, është virus? E para pash disa majmunë të shkretë aty që s'kan asim fajse. Kam betë e imri lija majmunëve, por në fakt nuk është se vjen nga majmunët. Thjesht është identifiku për herë të parë ke majmunët dhe na kam betur fjala e majmunëve. Është sëmundje që e njohim. Prej shumë kohësh, nuk është klasike për Europën, është klasike për Afrikën qëndrore dhe Afrikën perëndimore, aty është endemike, atje gjithmonë ka raste. Në 2020-2022 në Republikën Demokratike të Kongos ka pas 10.565 raste të raportuara, duke qenë se bëhet fjalë për Kongon, kur thënë 10.000 raste, palesa kanë qenë më shumë, por 10.500 kanë gjetur. Mos harrojmë nga krau tjetër neve në Europë dhe SBA në ashtritur kapacitetet, se kjo vërtetohet me PCR-n. Pra, do t'i bësh PCR për të kuptuar a është lija majmunit, apo është lija shumë e shpesht, që është varicela, lija e dhënve, lija zakonshme që kap shumë fëmijë. Tashmë, ekzaminimet PCR-n ndodhen ke çdo ceplagje, edhe në Shqipëri. Ndërkohë që po t'ishim 2-3 vjetë për para, kjo do ishte, hajde ku ta bëjmë, si ta bëjmë, shumë pak do ekzistone. Kështu që është rritë kapaciteti laboratorik, është rritë dhe ndërgjegjësimi, është rritë dhe interesi i njerëzve, i populatës, i organizatëve, i medias, për të parë diçka tjetër, edhe pa tjetër diskutohet më shumë. Por numrat janë krejtësi shumë vegjel, është një smundje që është e vetë kufizuar, me transmitueshmëri shumë tullet, asë njerë nuk ka rritë bëj shpërthime të mëdha, ka pas tek tuk situata, por asë një numër të rëndësishëm.
shumica dormuese rasteve është e lehtë. Pra kjo është më shumë si paraqitet të efektet e saj. Është përgjithsisht është e lehtë, është me temperaturë, me dhimbje koke, dhimbje trupi, kyçesh, pra po ta shihim si çdo viroz deri këtu, ka karakteristikë që mund të fillojnë të fryhen disa gjendra limfatike në qafë dhe kjo është periudha e parë. Dhe diku 1 deri 5 ditë mbas këtyre shenjave, se deri këtu zor që të thush se çfarë është. Po. Fillojnë këto shenjat lëkur, pra fillojnë si skuqe, pastaj fillojnë formohen si fluska të vogla që fillojnë bëhen me qelb, rreth 2-3 mm diametër, zmadhohen maksimumi deri në 5 mm. Bien vet, fillohet formohet ajo korja. Korja bie me kalimin e kohës, do 2 deri 4 javë shërohet. Ka një kur, doktor? Jo, nuk ka një kur të veçantë, kur është mbështetëse. Pra do të thotë, neve mbështesim pacientin varësi simptomat që ka, pra për temperaturën, dhimbjen, eventualisht për kruajtjen, sepse tash prej varicelës edhim, apo jo që këto janë elemente që kruhen. Por nuk ka një kur, ajo zgjidhet vetë. Kryhet vetë, pa tjetër në një rast edhe komplikohet, por shumica dormuese zgjidhet vetë. Kujdes, në këtë rast ama, si dhe varicela, është ngjitse edhe kjo pjesa lëkurës. Pra, kjo situatë dregzash dhe këtu duhet kemi kujdes me... Pra, nëse Covid-i ngjitej në përmjet frymës, exact, arit, kjo ka dërru tjera. Kjo është vetëm në përmjet prekes? Jo, kjo e ka, kjo, dhe, e edhe ka kjo, dhe... pa tjetër që e ka, por shumë të ullët. Pra, transmitur shmëria është më ullët. Por ka dhe këtë të lëkurë. Pse ju a them këtë? Sepse është e rëndësishme kur njerëzit përdorin për shembull të njëjtat mjete, për shembull të njëjtat çarçaf, të njëjtat peshqir, pra në momente veshjet po e pat që një qendra që diskutohet në Spanjë e shpërthimit të kësaj është një sauna. Nuk është rastësi. Pra është pikrisht kjo situatë, sepse ti nuk e din kush është ulur përpara te në atë vend aty. Dhe ai është ngjitës, dhe ai nuk e din. Pra deri në momentin që lëkura pastrohet komplet nga dregzat, kthehet një lëkurë normale, ky pacient është ngjitës për të tjerët. Por rregullat e higjienës klasike aplikohen këtu. Sigur. Nuk është se ka një diskutim. Rikthehet doktor si e ka atë metodën e saj? Një person pra, që mund ta kaloj, mund ta marrë sërish? Tash kjo është aq e rrallë sa që njerëzit nuk e kanë marrë asnjëherë të parë, tash hajde ti bëjmë për herë dytë. Nuk është e studiuar ai shumë nga ky drejtim, se ju thash edhe një herë, është endemike për Afrikën Qendrore, nuk janë vendet ku studimet janë më të përkryera të botës. Nuk është shqetësuese në fakt. Por nuk është shqetësuese, por nga krau tjetër në mënyrë indirekte mund të marrim një informacion tjetër. Mosha ime për shembull, okay, ne kemi bërë vaksinën e lis njerëzit. Po, pra që ka qenë në Shqipëri deri diku nga mesi viteve 80. Që bëje e detyrueshme që kur ishte foshnjë. Dhe është pa qartë që kjo ka një mbrojtje deri në 85% kundër dhe listë majmunit. Tani imagjinoni diçka që ke bërë 40 vjet përpara, si vaksin vazhdon ka efekt sot. Kjo të jep një potencial shumë të madh që po ta kesh kalu pastaj mbrapa ky imunitet qëndron se është e njëjta familje virusi. Pra është një familje e njohur. Megjithatë, duket se sinjalet e para bëjnë fjalë për një për grupe të caktuar popullate që kanë. Pra nuk është një problem komunitar, por është një problem që më tepër ne duhet ngrejmë ndërgjegjen, sidomos duket edhe OBSH-ja po i vën tani theksin ndërgjegjes grupeve LGBT, ju e keni parë që ka bërë thirrjen këtë drejtim, po jo për stigmatizim, se nuk ka vend këtu, kjo është e gabuar. Se kjo u bë me HIV-in dhe u bë gjithaj dëm i madh pastaj mbrapa, po me këshillimin, sepse shëndeti seksual dhe riprodhues është diçka që duhet ti kushtosh vëmendje. Dhe ato, jashtë, kemi shumë klinika tila që ndimojnë, që japin mesajin e dur, e me radhë. Nga krau tjetër, pra nga komuniteti, nga ky drejtim është i qetë, po nga krau tjetër, duhet i këshillojmë edhe njerëzit që kanë simptoma, çfarë do lloj smundje infektive të kesh, nuk ka rëndësi çfarë emri ka. Sigurisht. Nuk e qenë smundje infektive, ruaj tjerët. Prandaj ajo ideja që qëndro në shtëpi ca kohë, pra vetë karantinimi që ndron edhe për linë e majmunit. Po absolutisht, për çdo smundje infektive. Se imagjinoni edhe për gripin. Imagjinoni linë e dhënve, pra kalamajt me varicel i çojmë kopësht çerdhe, nuk lejohet kjo, do ja ngjisë fëmijëve të tjerë. Pra duhet të ruash të tjerët në atë moment. Doktor, pse kjo përhapje e lisë së majmunëve? Edhe në Europë. Jo, nuk është ndonjë përhapje e madhe. Numri është i vogël, rreth 180. Është ndonjë karantinë 3 javore. Jo Belgjika, të smurët. Të smurët. Pra ata 3 vetë që ka Belgjika gjithsej, i ka futur në karantinë 21 ditore, që të mos të infektojë të tjerët.
kjo mund ndodhi me smundjet infektive, dhe kjo ka ndodhur, pra ideja karantinës historike ka qenë për të sëmurët dhe për kontaktet e tyre, por jo për popullatën e shëndetshme. Pra kjo çudi e madhe ndodhi me Covidin, që dikush ngatroi telat dhe filloi tha karantinë për gjithë. Kemi pasur neve karantinë për shumë smundje infektive, për shumë për leprën, kemi pas karantinë, kanë qenë të ruajtur, të mbyllur, që të mos angjisnin të tjerëve. Kjo është normale për smundjet infektive. Është smundje që kalon ato 3 javë, se ishte një ditë që flasim, personi është i mbyllur nga të tjerët, po mbrapa vazhdon jetën e tij normale, pra nuk është diçka e çuditshme. Doktor, sa na shqetëson, sa e shqetëson Shqipërinë lija e majmunëve në prag të ndeshjes së finales së Conference League? 100.000 turistë do të vinë se jo nga gjithë bota. Po ndyshoj që është i vetmi shtet që ka një ndeshje futbolli dhe është i vetmi shtet që i vinë 100.000 vet. Pra kur e krahasojmë me një popullatën normale të Romës apo të Milanos apo çfarë do lloj kryeqyteti tjetër evropian, këto 100.000 vet nuk më duken si tu as nuk kemi vendi turistik me numrin më të madh total absolut të njerëzve. Një ditë kemi kaq shumë. Edhe një herë, kjo duhet kemi kujdes vetëm nga koncepti higjien. Pra, më tepër se higjiena, dhe higjiena në kuptimin e shëndetshëm, jo në kuptimin obsesiv, më tepër se higjiena dhe në këtë moment diskutohet për çështjet e marrëdhënieve seksuale të mbrojtura, kjo ka qenë gjithmonë për shumë smundje tjera, vazhdon jepe të njëjta këshill dhe për linë e majmunëve. Pra, kujdeset klasike, do thoja këshillat e gjyshes. Për çdo lloj smundje infektive, po pe një person të smur, pra nuk i rrin afër, një person me pulla në fytyrë nuk shkon ta përqafosh apo jo. Pra janë këshilla standarde, klasike, nuk ka asnjë gjë jashtë normalit këtu. Doktor, unë ju falenderoj shumë edhe për këshillat, për mos gjithmonë atë që ju karakterizon mos alarmimin e popullatës, sa herë që dilnin media me këshillat tuaja. Ja, nuk duhet të harxojmë energjitë aty ku s'ka nevojë. Ka situata të tjera, kemi po duhet të harxojmë energji, duhet të shtojmë vaksinimin kundër frutit. Këtë pa diskutim. Ky është problem për ne, nuk është lija majmunëve. Është problem fruti? Fruti patjetër që po, prandaj ne kërkojmë që fëmijët të jenë vaksinuar masën mbi 95% të popullatës, se të mos harrojmë foshnjët 0-1 vjeç nuk kanë mundësi të vaksinohen, se bën një vjeç e mbrapa kjo vaksin, janë ato që riskojnë jetën. Pra riskojnë jetën foshnjë këtu që s'kan asnjë faj, s'kan bërë asgjë. Pra kjo është diçka serioze. Këtu duhet harxhuar shumë tepër energji për të shtyrë për vaksinimin kundër frutit. Doktor, ju falenderoj që ishim bashkë në orë. Faleminderit ju.